rrugaj për plakun. Dalep, me plakun e krym. Plakun, popo, tonin, tonin. Edhe për tonin e dim ku ashtë. Ku ashtë? Me edhe në lako. Të shkojmë. Me jarë e pasë. Okay. Thank you.
Ju lutem, dërgoni deri lart blerimin nga sektori hetuesis. Faleminderit. Thuajse po përsëritet konflikti. Prap e dashura e tonit e vrar. Kush kishte lajmëruar policin? Një plak i fshatit, e kishin rrahur për të treguar se ku gjinte toni. Nuk munda ta përcaktoja drejtimin e tyre mbrëm. Në bazë të materialeve nga vendi i ngjarjes, si duket aty ishte zhvilluar një luftë e vërtetë. Janë gjetur 271 gërzhoja plumbash. Nga të dyja palët ka pasur mjaft të implikuar. Vëmendjen kryesore duhet bartur tek ata që nuk janë të implikuar, sidomos në këto dy grupe. Prokuroria ka lëshuar fletë arrestin për tonin. Vëmendjen kryesore duhet bartur tek ai, që të tjerët mos të jenë të implikuar. Por asnjë dëshmitar nuk është gjetur gjithë më tani. Edhe ai fshatari që kishte psuar, nuk ishte arritur ta lajmëronte policinë gjatë ku. E keqja është se hakmarrja po përsëritet. Prandaj duhet të vendosim kujdestar në vendet ku lëvizin ata. U kuptuam? Kuptuam. Oblerim. Ja dosjen. Dërgoj lart tek sektori hetuesis dhe protokollet. Në rregull e provoj. Faleminderit. Sa gjakun e paske pasur? O, gjak burë këto njëri. He, unë e tohë që më plagua. E shkru më ka këtë dhinë të atash. O, ja qiva, no, dhe shmë ka i truni. Pa dhave për pëtash të me? Jo, jo. Së pëllam e që lidhe... E, lidhe mirë shtë rëngorë që më së të një rritë të që... O, që do ma mirë. O, djallo. Si e mirë vëzvesë, mos hajdej që ma mirë. Jo, në jo mirë. Në që ti kështu më rëngorë atë e të punisëm.